Lidhur me sa më sipër, po të kthehemi bashkë në 10 orë, Zoti Escobar takoi Lulzim Bashën dhe jo vetëm kaq, po fiksoi edhe një takim në Washington me të. Kësaj herë erdhen, takuan pasardhësin e bashkës. Do thosha unë përsëri ato që kam thënë. Loja me kukulla nuk është një lojë serioze. Edhe nuk funksionon në Shqipëri. Kaq mund të them. Përpjekja, siç e thash dhe në kuvend, kur, e majta shqiptare, e majta e Shteteve të Bashkuara apo edhe mbar botës, nuk do mund t'i caktojnë kryetarin dhe udhëheqjen forcës politike, demokratike, konservatore të Shqipërisë. Kjo nuk mund të ndodhë. Pastaj të tjera janë çështje protokollësh që mos më... Por kjo s'mund të ndodhë.